se u manipulu, se manipulime kuptohemi ka pas gjatë tërë kohës se ekzistuari Jugoslavisë atëshme federale, komuniste, por manipulimi më i madh ndodhi në vitin në regjistrimin e popullsisë, vitin 1953, arsyet kishin një arsye të vetme. Thonë, dëbimin e shqiptarëve, dhe më thonë shqiptarët paraqiten si turq, dhe pastaj të dëbojnë për në Turqi si element gjoja si turq, e në vend të të vendosën kolona slave, kryesisht refugjat politik nga që ishin refugjat nga Greqia, të cilët për shkak luftës qytetare vitit 1946-49, pjesa e madhe tini ishin vendosur në ish shtetet socialiste, bashkimit sovjetik, Polonisë, Qekoslovakisë e tjerë. Më thonë, punë këtë, dhe më thonë, pikrisht në janar, dhe më thonë, kjo pas marveshjes gentlemene që u arrit në janar vitit 1953, ndërmjet Josip Broz Titos dhe ministri i jashtëm të Turqisë Fuat Kypryli për shpërnguljen e 400.000 muslimanëve nga trevat e Maqedonisë së sotme, Kosovës, Sandžakut, Luginës, Preshevës dhe Malit Zi, me njërë pas kësaj u mbajtë edhe regjistrimi popullsisë ku popullsia shqiptare këtu në Maqedoni ranë tukshëm nga dikun rreth 100.000, ranë në 162.000, ndërsa popullsia turke u shtua për mbi 100%, apo nga 90.000 në 105.000 banorë. Pra, por, të gjithë e dinin se këtu nuk kishe të bëjë për elemente turke, por shqiptarë të deklaruar si turqë, dhunshëm, sigur, asaj kohë dhjetë se kët akt, dhe më thonë, racist e kreu shërbimi sekret famos Jugoslavë Maqedonas UDB-ja, kuptohet se me dirigjimin dhe rekomandimin e udhëheqjes Partisë Komuniste të Maqedonisë. Sa përqind dolën shqiptarët në atë regjistrim? Shqiptarët, dhe më thonë, në atë regjistrim dolën 12%, dërsa turqit, dikun 17% turqit, shqiptarët dolën. Edhe pse numri reali turqve, dihet këtu në Maqedoni, numri reali turqve është shumë më i vogël. Po të bëjmë një krahasim, numri në nxënësve, asaj kohë, dhe më thonë. Shqiptarët në shkollat fillore, kishin rreth 30.000 nxënës, nërsa turqit 5.600. Numri turqve është dikun rreth 6 herë më i vogël se numri shqiptarëve, realisht, dhe kjo është numri real. Dhe vetë udhëheqja e atëshme komuniste, kryesisht disa institucione, si që është Komisioni për Pakicat Nacionale dhe disa të tjera, theksonin se këtu nuk ka të bëje për turqë vërtet, por shumicë e tine janë shqiptarë dhe pomak, arsye vetme të të është që të shpërngullen për Turqi. A shikoni tendencat të ngjashme dhe në regjistrimin e fundit? Pa, ne kemi të qartë se nuk e dim të ashatat ma atë regjistrimi, por edhe udhëheqja politike maqedonase e ka të qartë se këtu shqiptarët dikun janë mbi 35% numri realt rezident, pa u përfshi edhe mërgata shqiptare, dhe pikrish kjo shkaku që u anullue regjistrimi vitit 2011, të gjitha parametrat të regojnë se shqiptarët këtu janë përbëjnë, dhe më thonë, një numër parafërsisht, dikun 32-35%, si të numri në zënësve, se të numri i lindjes foshnjeve e shumë parametra tjera. Pra ndaj, une jam skeptik se dhe të matë registrimi i popullsisë, sepse këto kanë edhe një problem tjetër, përveç se problemin me shqiptarë, këto e kanë edhe problemin me Bulgarët, sepse Bulgaria kërkon që 100.000 banor slav Maqedonas që kanë marrë pashaport të Bulgarë, ata insistojnë që të deklarohen si Bulgarë. Pra ndaj jam skeptik se dhe të ma adresimi këtë vit, dhe të shtinjet për edhe me siguri të gjindë dhe arsjet tjera, arsjet ndryshme, por atë mund të manipulohet. Me siguri nëse mbahet, mund edhe të manipulohet, por kjo nëse arrin që të mashtrojnë apo të bëjnë dhe një marveshje eventuale me strukturat me partit politike shqiptare në pushtet, që mendoj që nuk duhet lejohet. Jo atë manipulim nivelit vitit 1953 nuk mundohet, po mund bëhet një loj marveshje ku
Shqiptarët dikun do të paraqiten në rreth 28 apo 27%. A kanë fuqi politike shqiptarët të ndalojnë manipulimet eventuale në procesin regjistrimi? Po dyshim se shqiptarët kanë mundësi dhe fuqi ta ndërpresin këtë manipulim, po me një kusht që në këtë pikë të jenë të bashkuar të gjithë partitë politike, të lënë anash interesat partijake dhe mbi të gjitha të kenë si interes të jese interesi nacionale po kombëtar shqiptar. Vetëm këtë formë ne mund të ndërpresim manipulimin eventual të pushtetit Macedonas.